O Adele Joma Juste Curiti Pos O Ruza Toneti Ule, të mosa, bre! Pa tjetë arasti! Që shqie, bre? Po që shqie që arasti, maru më mërri. Ku pa shkan? Po shkoj për arasti me i prej të dru. A në dhe e dronë të mije ku... Qyq, ku peqen ta? Sa bre? Ha? Ku peqen derën? A ke po derë pas, shpi pa derën e tare. Jo. E po ku peqen derën, leti. A po shkëm me prej dru? Po bre vlo, jem të mërri, me ka në dhe vrymë në maru më kejt. A përse sot të dhët me prej dru? A ne bre veç, le atë të një qenë tonë përti. A po të me mimu bre asti. Po? Mimu bre vlo, jem, a mimu. Mimu, me rrisi të. Me rrisi të. Kapi se dhja. Kapi se po provojnë. Kapi? Ha, hajde stash. Qita edhe shpinën? Sa bre, krejtë unë një bojta? Nese, ha, që unë e këto përti. Me rrisi të bre vlo. Mulli bre asti, mulli, kapi, kapi. Ha, ka zali, her. A munësh? Me prej drua? Po, po, dru me prej, mulli vlo, jem. A po do me mimua jo? Po që derë? Lera asim, po nimo. Hajde ti derë, lejë ti derën. Derën e ku mbli. Hajde, ka dalë, bismillah. Hajde, hajde. Ha? Hajde, ti mbljot, hajde. A bre, bre, derë, që derë, bre. Lejë bre derën, që derës u mërdhimet. Mullë ti. Ka e nishë poti, o uabë të një shova, sytën, kura ti posh. A e lëllë? Ja, ja. Pa qirë bre sa bre derën bre lirë. Le bre derën, le derën se lirë e ku mblirë, le. E një një spoti, vë me që një qova. E lëllë! Jo, jo, bre. Që derë bre, ku e bleve derën. Ha, ku e bleva? Ba. Në pazor druve, në pazor druve. Ani, mje. Mëllë vlojë, mëllë. Mëllë bre cim bre. E një një spoti, vë me që një qova, ty te. Nalu që të cim. Nalu. Pasha sytë e balën të mërdhim. Da, nga lojë, sa mri. A për të nërëtim të mija ty e? Po, këgja. Lojë edhe të mizë. Qyre, a t'ja nisëm drunit me preje na... Ja, a do me më një mungë dhe në drua? Pa, qyshe me kërë. Qyshe, a tim, a ti shka? Ha? A... E pim ka një që të e kom, bre. Ka një hije? Ka një birë që të. Ka një birë? Po, lojë me dirë që. Morim fëgjot, morim vëmlet, morim fërë që të një prim dru. A një bre burë, vitë sa bre. Posh, thmin, posh, kuronin. Kret bre, që dirë bre përshkaj për une. A i mjeri une bre. Qepë, qepë bre, po, ma si po mi bëbje thmi të koronin, qepët ka zdoj. Ha? Qile që dirë? Ha? Merë. Ha? Ma spori, pismilla, para se mi anis druve, dëna me pi ka një birë tash. Ani të qa? Po shumë mirë. Ani e përshka tash? Qe tash përshka? Qire që tash? Qe, qe që tash, kape birën, kape zemër. Që edhe unë e qithash, e marrë një birë, e qili, kap e derën, qile derën, qyre, ha, mshile derën, që e këzuar. Sabri, dhe qithash e bajta derën vishë për me qeli një bira? Po për që ata ku mora budodh, pa ti s'pas ke men, e ku i kishëm qelë birat në drua? Qyre një herë? E që tash ki me qelë ti mirë unë e për beju të qo që ki hajvan! Hajvani nga në bëje! Pasim! Pjeva më! Pjeva më!